Nderuar shikues në këtë hapësirë të intervistës, me mua në studio, zoti Lefter Maliqi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, kënaqësi. Zoti Maliqi, për shkak të disa masave të marra së fundmi nga Ministria e Shëndetësisë, ka patur një veprim edhe nga ana e kuvendit të Shqipërisë për të mos zhvilluar seancën plenare të ditës së sotme. Çfarë komenti keni për këtë? Mendoj që vendimi është politik, pavarësisht se çdo shqiptar, ashtu si çdo qytetar anëmban botës, po përballet me COVID-19 dhe zbaton rregullat e OBSH-s. Unë mendoj që ky është vendim politik për shkak se edhe në parlament, po edhe jashtë, rëndësi ka distanca sipas rregullave të OBSH-s dhe çdo gjë funksionon normal, secili ka maskën, distancën dhe nuk ka ndonjë problem, por unë mendoj që jemi në prag të një, po thuaj se ka nisur fushata elektorale dhe rilindjen dhe Ramziun e Surrelit e frikson takimet e shumta që po bëhen nga opozita, sidomos nga forca politike LSI, ku shumë të rinj po i shikojmë në për takime mbi 200-300 duke ruajtur distancën me maska e me radhë. Ndërkohë që ky si kryeminist, megjithëse ka një skord të madhe, po shikohet që po bojkotohet edhe nga të tit, përveç administratës që vete me urdhër dhe po shohim që nuk ka, i ka ikur tashëm entuziazmi, si që pam edhe në Vlorë kudo, e fe për shkak të estradave, prallave që të regon për mandat të tret fantazm në kokën e ti. Kështu që të jemi të bindur që këto janë etapat e fundit, masat e fundit, të kësaj qeverie në ikje, të kësaj qeverie të dështuar totalisht, por për mua nuk është në një abi, une e mirëpres mbylljen e parlamentit. Ky parlament, ashtu siç ka thënë dhe presidenti, pavarësisht se unë jam pjesë për të demaskuar dhe denoncuar të gjitha aktet korruptive të kësaj qeverie, duhet ishte shpërndar me kohë dhe vendit kaloi të kishte kaluar më shpejt në zgjedhje sepse në 25 prill, sepse fatura financiare, varfëria e shqiptarëve është aq e madhe sa që unë e shkel pothuajse çdo javë edhe në qarkun e Beradit. E më radhë, kështu që mendoj që nuk është një gjë e habitshme, për mua rëndësi ka që reagimi opozitës duhet jetë më i fort, opozita duhet jetë në teren, e gjithë në teren, për të mposhur këtë të keqe të madhe, që po i merë jetën shqiptare, që po bëjmë pazar edhe me shëndetin e shqiptare, pazar me ilaçet, ku një kur, apo një kurim, ku qindra mira shqiptare janë të prekur me COVID, vete 500.000 deri 1 milion lek bashkë me kurin e ilaçeve, vizitave, gjitha me radhë, ndërkohë që këtu nuk ka garanci, ke vetëm aktrim e gjitha me radhë, ku kemi shumë shqiptarë që po ikin duke marrë edhe borxhe për shpëtuar jetën e tyre në Turqi dhe ju e dini shumë mirë që vete 12.000 euro udhëtimi me charter dhe 17.000 euro për të qëndruar 14 ditë në Turqi. Dhe pjesa më e madhe ka ardhur. Se devijuam, do doja që të ndaleshim pak, ju e cilësuat vendim politik, por nga ana tjetër, pra, është shumë e rëndësishme të kemi një ndjesi sensibilizimi dhe të ruajmë njëri tjetrin, pa diskutim duke ruajtur distancën, por nga ana tjetër, çdo masë ndërmarrë, çdo masë nxjerr nga Ministria e Shëndetësisë, nëpërmjet Komitetit Teknik të Shëndetësisë, duhet të reflektohet fillimisht tek ekzekutivi në parlament. Se i quani vendim politik, nëse qytetarët duhet të zbatojnë grumbullimet, të mos grumbullohen me më shumë se sa 10 persona, atëherë pse në parlament duhet lejohet? Atëherë, nëse Ministria e Shëndetësisë dhe ky grup teknik i krijuar mbështetet tek direktivat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, jam shumë dakord. Pse ku mbështetet sipas jush? Ky vendim, me fjalë përveç distancës që dimë të gjithë që i përshtaten vendosjes së maskës, me fjalë nuk e ka thënë OBSH-ja, me fjalë që në një ambient të madh apo brenda dhe jashtë, nuk e ka thënë që lejohet deri në 10 veta. Në asnjë media botërore nuk e kemi ndjekur, ndërkohë që shumë bukur, në çdo 3 metra mund të mbash distancë kur je në sallë të mbyllur dhe jashtë 1.5 metra, 2 metra distancë. Kështu që unë gjykoj dhe mendoj se të gjitha këto veprime janë politike, nuk janë interes të qytetarëve, por janë interesa politike të kësaj majorance që kërkon me ngulum dhe ndron me ngulum mandat të tretë me çdo lloj forme, qoftë me manipulim zgjedhjesh, qoftë me krim elektoral, qoftë me këto masa politike që merr, qoftë me presione, qoftë edhe me shpifje.
Aq i dëshpëruar është ky kryeministër mafioz, sa kot e fundit, akuzon si tradhtar Lulzim Bashën. Ndërkohë që nuk ka shqiptar të madh e të vogël që nuk e di që tradhtari i kombit është ky njeri i cili bëri pazar me Vučićin për ndarjen e trojeve të Kosovës, jo vetëm kaq, po i vendosi edhe traunin kosovarëve në rrugën e kombit me një gjop na 5 euro deri 20 euro me fer në rrugën që sfumohet tani me apo këtë çështje me marrveshjen e detit, që çon gjykatën e ndërkombëtarëve apo edhe me këto që thoni ju. Kështu që ne pamë edhe buxhetin, që është sharak, pavarësisht se si u duket buxheti i 2020. Buxheti është buxheti më i mirë i kësaj qeverie dhe këtyre oligarkëve dhe buxheti më i keq për shqiptarët, e thashë në fillim që në vatrat e tyre është ulur këmbë kryq varfëria, papunësia, çpopullimi e të gjitha me radhë, i thashë edhe faturat e me radhë, ndërkohë që këta oligarkë e mbajnë peng dhe prandaj ky njeri kërkon mandat të tretë me krimin dhe me oligarkët, sepse ka shumë borxhe për t'u larë edhe më pas. Me këto tendra korruptive, 20 milion euro kilometri katror, apo iniciatorë që thatë ju, apo dhe të tendrat të tjerë të fuqishëm. Kështu që i vetëmi reagim, ne dëgjuam në parlament për të qeshur në mazhoranca të cilët thoshim, gjykatë si më mirë është popli. Dhe i drejtohem poplit me fjalë si kur këta po bëjmë për poplin. Të gjithë i drejtohem popullit, sot i më njështë, edhe ju i drejtohem e popullit. Unë i drejtohem dhe jam krenar që sajrë që jam drejtuar, kam pasë mbështetin e tyre dhe do të kemë mbështetin e tyre, por të i drejtohesh popullit, do të thosh të mbash premtimet. Qëfar do të i thosh me popullit, kur ti i premtove legalizime falas, shëndetësi falas, rendë për 100 dit, ullje taksash, ndërko që ndodhë e kundër da. Rritje të energjisë elektrike, rritje të karburandit, të ujë sjellësit, papunësi, varfëri, të gjitha mashtrime elektorare për investime, të gjitha me radhë, kemi një pasurinë të një grupit vogël të njerëzish dhe të një qeverie kukull të rilindjes që s'ka lidhje me Partinë Socialiste. Dhe këta kujtojnë se popli, edhe unë gjej rasin një vetëm këtu, po ku do, kam thënë, që këta do vazhdojnë të edhin lek, këta do vazhdojnë të edhin 50 lek për vot, 50 euro për vot, thes me mjëll, thes me ushqime, popli letja marin, dhe voton t'ja japin të arnës së fëmive tyre kundër kësaj rilindje mafioze. Nëse populli vendos që armja e fëmive të tyre është rilindje. Nëse këta apë tjeni të bindur që nuk vendos, dhe po ndodhi kjo, do të ketë një manipulim ose vjedhje masive, a i është aq i dëshpëruar sa e di në gjitha sondazhet që ndodhin e di unë. Si do të ketë një vjedhje masive, zoti Maliqi, kur ne jemi në kushtet dhe një marrëveshje të 5 qershorit, ku diskutimi më i madh për të futur edhe sistemin biometrik është edhe për shkak të shmangjes së vjedhjes së votave. Ti je në marrëveshje të 5 qershorit, je në një marrëveshje tjetër të 30 korrikut në parlament, duke futur shkelmin 5 qershorit, por do t'ju them që nëse ky e kishte seriozisht, ju i pat reagimet e Bashkimit Evropian, të eksponentëve të lartë të Bashkimit Evropian, të disa shteteve të drejtuara drejtuesve të Bashkimit Evropian, të cilët thoshin një ndër kushtet është dënimi i krimit elektoral. Pra, të dosjeve, të akuzave nga Bild, të Shijakut, të Dibrës, se gjitha me radhë, ndërkohë që këta që janë të akuzuar, janë shpërblyer me poste të larta, ndërkohë që duhet të ishin sot në Birut, që do të thotë as paku, as reforma e rendërisë. Me fjalë nuk po bën asnjë veprim, përkundrazi, arrestuan disa komisionerë të varfër, në një prej këtyre edhe i vdekur, i quhen fletirje, dhe shikojmë që nuk merren me peshqit e mëdhej me këta që kanë bërë krimin elektoral. Pra, krimi elektoral është pika kryesore kyçe dhe gjykata kushtetuese. Që ndërkohë që dhe ambasadorja amerikane ka thënë që në fund dhjetorit, fillim të janarit duhet krijohet gjykata kushtetuese, po kështu dhe kryetari i grupit parlamentar kurse un po ju deklaroj. Ky njeri do ta shtyjë deri në mars, prill krijimin e gjykatës kushtetuese. Pse do ta shtyjë? Do ta mbaj peng sepse nëse ju thoni do ta shtyjë, do thotë që ju keni një informacion më detajuar. Por, sepse profesioni im i tillë është, kam informacione dhe çfarë ndodh brenda krimit dhe çfarë ndodh brenda Partisë Socialiste, çfarë ndodh brenda parlamentit. Dhe cilat janë? Çfarë thonë informacionet? Që do të informacionet thonë që ky po e marr qëllimisht peng dhe ka mbajtur peng, sepse gjykata kushtetuese vendimin e parë që merr është për zgjedhjet fars lokale. Pa. Të cilat dhe ose Beodiri dhe Venecia i nxorën me shkelje tepër të rënda dhe u bën vetëm nga një forcë politike në kundërshtim me dekretin e presidentit dhe forca tjetër politike në 30 bashkisë 30 ishin
Pa kandidat të në tre të tjera ishte jashtë ligjit për shkak se vendimi gjykatës ishte sot dhe këtë gjëzeja regjistroj për sot. E që përfiton se pas jush mazhoranca duke e shkrypër në mars? Që përfiton se përse nëse presidenti, nëse presidenti Republikës në muajnë mars, apo fillin prit gjatë kosës gjedheve, vendimi gjykatës kushtetuse, nxjerr nul, nxjerr lokale dhe presidenti shpall zgjedhjet, por në fund shtatorit dhe fillim tetorit zgjedh lokale, atëre i më i dëmtuari në këtë rast është Rama, i cili demoralizon të gjithë kryetarët e bashkive partiak që ka emëruar dhe nuk janë të votuar nga populli, apo dhe këshillat bashkiak. Dhe automatikisht gropa e këtij është edhe më madhe në humbje. Prandaj po them unë, po bëndhe një deklarat tamam rehale, duke prekur dhe në bazë, që unë bërë në kam thëmë në kohë që kjo e ka nga socialistët, në zhgënjimi math, por unë mendoj që e ka edhe nga sovrani, unitetit kombëtar, e ka drejt për drejt nga njeri u që e bëri kryetar bashkije, që e bëri kryeministër, që e ka ndihmuar për të marrë partin, që është Ilir Meta. Pavarësisht se qëndron mbi palët, 2 marsi tregoi që ka një mbështetje të gjerë të socialistëve të zhgënjur, që kanë ikur tashmë nga rilindja, të elektoratit gri, pra këta socialistë zhgënjur, elektorati gri, i besojnë më shumë socialistit, pavarësisht është president Ilir Meta, i cili gëzon mbështetje të gjerë, pe fjalë, gjë që tregoi edhe 2 marsi, dhe ai e shikon që kontaktet dhe direktivat edhe qëndrimi dinjitozi presidentit për mbrojtje të kushtetutës, mbrojtje të demokracisë, kundër veprimeve korruptive të KD-s, kundër veprimeve korruptive të parlamentit që voton në grup PPP-t apo veprime të tjera antiligjore, antikushtetutëse që janë për mediat e të gjitha me radhë, janë në sinkron me të drejtat e qytetarëve. Kur presidenti del në mbrojtje dhe i bën thirrje edhe për buxhetin, edhe për Covidin, për të shpërblyer njerëzit nevojë që i kanë vënë faturat 500.000, 1 milion e më shumë të ilaçeve, me fjalë sigurisht që këta socialistë ndeshëm janë me qëndrimet e presidentit dhe me të opozitës së bashkuar. Unë e kam thënë dhe e them që bashkimi bën fuqin. Partia Socialiste ka ngel e vetme, pra rilindja e vetme, pa Partinë Socialiste, emrin ka, ndërkohë që në krahun tjetër kemi një bashkim forcash politike që janë Partia Demokratike, LSI, Partia Agrare, Çamët dhe Drejtë e Njeriut, që janë parti faktor, me fjalë që çojnë drejt për drejt në përmbysjen e kësaj rilindje korruptive që po merë gjakun shqiptarve me taksat larta, jo vetëm në pushtetin qendror, por edhe në pushtetin lokal. Shpesherë gjatë bisedave tona, ju e keni theksuar që bashkimi bën fuqin duke ju referuar kështu gjitha partive opozitare. Çka kalon të nën kuptohet se ju do t'jeni pjesë e këti bashkimi në zgjedhjet e 25 prillit? Unë kam kohë që them do t'jemi opozitë në bashkuar, po t'ishtë... Me cilën? Po tisha, në cilën sigën do t'i? Po tisha ndryshe me fjalë për shkak të historisë që kam thënë do të bëja lojën e këtyre, e do të kush është ai deputet apo ai person që është në mazhorancë do t'ikin nga mazhoranca, që ka shërbyer në mazhorancë do t'ikin në mazhoranca, që jam pushtet, pra unë kam zgjedhur rrugën e drejtë me popullin e ndeshëm, me elektoratin tim, të cilët janë dëzhgënjuar me të gjitha premtimet bosha. Cilat do të jetë sigla ku do të shohë Lefter Maliqi? Do të jem brenda koalicionit PD-LSI, të cilët mendoj që do jenë dy koalicione të ndara, do shikoj se si me këtë do të rështohet Partia Demokratike, me këtë do të rështohet Forca Politike LSI, dhe aty do të marrë vendimin shumë shpejt të dur, duke dhënë dhe mesazhin që qarku i Beratit prerë të parë kthehet në i djath nga i majtë që është. Pra, fitore fillon nga qarku i Beratit, i cili është qyteti i parë, edhe si pas gërmës analfabetike, dhe fiton prerë të parë me fjalë qarkun e Beratit opozite bashkuar, dhe kjo fitore shtrijet edhe këtu në Tiranë, ku dhe pushteti lokal i korruptuar, jo më largë dije, unë kam parë një gazetar, një kameramanin apo gazetar tuaj, ku forcat e policisë bashkiake me fjalë ushtronin dhunë për ta përzënë, që do të thotë nuk ka më skandal, nuk ka më turp, ku gazetarët edhe në Irak, edhe në luftë, edhe në vendet tjera nuk preken. Pra, pushteti i gazetarëve është aq i madh sa qëndron mbi pushtetet e tjera për shkak se pasqyron gjendje reale dhe është i paprekur nga krimi, jo më i të preket nga këta politikanë të korruptuar, të cilët kanë frikë nga zbardhja e së vërtetës. Luigi Sorekës, të ambasadorit bashkimit evropian, sa i përket ligjit të medias, dhe intimidimit apo censurës që i bëhet medias? Soreka do ishte mirë që të dilte edhe më shpesh, dhe e përshëndes deklaratën e tij, nuk ka nevojë për komente të gjata. Në Shqipëri këtë deklaratë kanë dhënë jo në Parlamentin Evropian, Komisioni Evropian, por të gjithë faktorët
e tjerë ndërkombëtar, dhe këto janë publike, i kemi parë se si gazetarët janë kapur peleshkoke, apo janë udhunuar nga policia, shtetit dhe të teatri, që e pamë shumë mirë se si udhunua analisti apo dhe gazetarë të tjerë, pa kemi parë dhe gazetarë të tjerë se si janë përdorë, por kemi parë edhe interpelancën time me ministrin e paftë të rendit, më të paftë në historinë shqiptare, e patë se si i thash që në mediat tuaja, këtu në 2-3 media, erdhën forca speciale me maska, me armatim deri në dhëmë, me fjerë nuk ka shkelje më të rëndë të drejtë njeriu dhe të mediat shqiptare. Kujt i bën presion ti? Medias lirë, pra në qo se ti ke diçka me pronë, mund të zbatosh ligjin e gjithë mera. Pra ndaj po them që gjitha veprimet e kësaj qeverie janë akmarse dhe janë gjitha politike në shërbim të krimit, oligarkëve dhe të fitores së ndërruar të mandatit të tretë. Ju keni parë që a i thot kote fundit, a që i dëshpëruar, sa që thot e përmenda që në fillim për Zotin Basha, që thot që është trathar. Ndërkoj që a që frikar në vota, kuj kujton se do t'japin vota kosovare dhe bën propagandë, nuk japin votat kosovare. Të vetëm kosovare që kuj kërkon t'i mbushi mendjen, është genti i freshit edhe besa që iku. Edhe këta dy rrezik si japin votën këtij njeriu. Prandaj ky është aq i dështuar na socialistët si japin votën. Edhe këta dy kosovarë që i mori këtu, njërin e shiti, tjetrin përsëri e përdor, pra ky e ka humbjen në prag të derës vetëm që unë opozitës, ti isha unë pjesë e opozitës ose pjesë e strukturave. Ku duhet të fokusohet shumë? Pjesë e strukturave të opozitës, opozita duhet ishte ngritur muaj të tëra me radhë me një kaos në mbrojtje dhe të ndërtimit gjykatës kushtetuese. Dhe po të ishe ngritur opozita në protestat fuqishme për të krijuar gjykatën kushtetuese, pa, nuk faktori, kemi parë shfaqjet e protestave ndërkombëtar, dakor, po do ishte për gjykatën kushtetuese. Sjellja. Gjykata kushtetuese do të ishte me fjalë protesta kryesore. Vendin e ke pa gjykatë kushtetuese, prandaj tash mbi teatrin, vendin e ke pa gjykatë kushtetuese, prandaj i bëri zgjedhje municipale lokale, vendin e ke pa gjykatë kushtetuese, prandaj bën votime në parlament në mënyrë në grup për të votuar PPP-t apo ligjet të tjera për mediat e gjitha me radhë. Prandaj, nuk ndodh kjo vend pa gjykatë kushtetuese. Edhe në kohën e diktatorit, ke pas gjykatë kushtetuese pavarësisht se ligjin atëherë bënte partia. Në rastin konkret, ke të njëjtin gjë. Megjithatë, t'jeni të bindur që është, mua më çoi shumë mesazhe, edhe më thonë që shumë deputet i ka kap Covidi. Shumë ministra, po i ka kap Covidi. Si ka mundësi këtë kryeministri më thonë nuk e kap Covidi? Dhe përgjigjja ime është e drejt për drejt, e sakt. Në 25 prill, në dark, këta e kap Covidi, në 26 kalon terapi intensive, kalon në intubim, do marim qartën dhe fatin e shëndetit të ti dhe të politikës, vllai i ti, Erdogani, mund t'ja japin mbas një javë apo dy javë intubim. Për këtë t'jeni sigurt, pavarësisht përgjigjes time retorike, po kjo është real, sepse Zoti i ka qëndisur dhe i ka vendosur fatin e ti të keqë mbas 25 prillit dhe do ketë probleme me oligarkët, po, do ketë probleme me partinë socialiste, me zipo presin umin e ti dhe shumë socialistë. Po nëse si fiton, Zoti Rama, mandatin e tret? Nuk fiton, sepse... Pavarësisht skenarit të Covidit që ju... Dakord, ja, po ju themun. E kam kemën e mbarë, tjeni të bindur, bile me disa deputet partinë socialiste kam pas një debat para disa ditësh, dhe më thoshin që si ka mundësi, pse nuk qëndrove këte, i thash. Bile këte e kam thënë edhe në vendin e Shenjtë Abazaliut në Tomor, ja kam thënë dhe Klosit, që është minister i kulturës dhe deputet i pari, Berati, dhe uroj shërim, sepse është me Covid, uroj shërim të shpejt, pavarësisht kundështimeve politike, u kam thënë që në 2009 vendosa të isha me Partinë Demokratike dhe erdi pushtet. Në 2017 ka vendosë të jemi opozitën e bashkuar dhe është se zbën pushtet. Sepse vete me të drejtën, vete me njëzit pavarësisht gabimin që ka bërë dhe Partitë Demokratike, vete me reagimin e qytetarëve. Kur unë vin nga e majta dhe kam qindra dhe mira, po thëmë 2021, dhe unë kur vin nga e majta dhe kam një mbështetje të shumë të socializve, të qarkut Berati, pavarësisht të takoj dhe këtu shumë socialist, të cilët do e bojkotojnë dhe nuk do t'japin me votën. Tani, ky e di sondazhin dhe në 30 qershor që 15% i vajti, i bie që 15%, 11% është administrata me statistikë dhe 4% kanë qenë bashkëshortët apo familjarët e administratës. Edhe ato 15% që ishin, 3% kanë dalë pavleshme në votime. Kështu që të jenë sigurt shqiptarët që demokracia do triumfoj,
ekonomia do zhvillohet dhe integrimi i Bashkimit Evropian do të ndodhin. Ky është pengusi kryesor, ky nuk do që Shqipëria të futet në BE. Oligarkët nuk duan që të futen në BE. Ky pengon qëllimisht si hetimin e dosjes të krimit elektorale, si gjykatën kushtetuese e gjithë. Çfarë reformë drejtësi është kjo? Kur ne gjykatat, kjo reformë drejtësi ka lënë vendin shumë gjykata të apelit pa gjyqtar. Gjykatën e lartë pa gjyqtar, gjykatën kushtetuese pa krijuar. Që do të thotë këtu s'ka drejtësi. Këtu ka vetëm parti, ka diktaturë, thot ai kape këtë gazetarin, thot ai sekuestro këtë, bëj këtë dhe ti do mbretësh tani për gjykata. Megjithatë duhet të shohim 25 prillin se cili do të jetë vullneti i sovranit, vullneti i popullit pavarësisht se edhe ju si media, krahat edhe ju si media, edhe socialistë zhgënjur se ne kemi çik zëmër të madhe. 25 prill, kur ta kapi Covidi, është mirë që ne t'ja urojmë me mesazhe, të shërohet sa më shpejt, këtë jetën të paktën, pavarësisht fundit të idhur, t'jeni të bindur që do kaloj në terapi intensive, mendore, trupore, dhe do kaloj dhe në intubim, por besoj që do shpëtoj me fjalë nga kjo e keqja e madhe që do ta kapin nga referendumi popullori 25 prillit. Zotë Maliqi, faleminderit që ishit me mua.